السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ata që kanë perde në sytë e tyre, të cilët kanë vendosur se nuk do të pranojnë ata as nuk mund të shohin udhëzimin e Zotit dhe as shenjat e tij. Dhe kjo ishte praktika e mohuesve të profetëve që nga fillimi, që ata edhe pse shikonin shenjat, prapse prap thoshin, kërkonin na trego shenja. E kur e kalonin kufirin, kur e tepronin, Zoti i Madhrishëm u avulloste zemrat. Edhe pas kësaj, ata njerëzit e tillë pra nuk mund ta shikojnë të vërtetën, dhe nga njëherë në mbështetje të profetit Zoti i Madhrishëm, pikrisht këta i ndëshkon duke i bërë shenjë të vërtetësisë së profetit të vet. Kështu kanë qenë edhe kundërshtarët e Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, të cilët edhe pse shikonin shenja, prapse prap për shkak të kokfortësisë nuk i pranonin ose i mbyllnin syt. Pastaj prej tyre kanë qenë edhe të tillë krerë mohues, të cilët u ndeshkuan duke u bërë shenjë, mësim për të tjerët. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam ka treguar shumë shenja në mbështetjen e tij, duke thënë se këto kanë përmbushur për mua, dhe ka treguar edhe shenjat e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke thënë se këto parashikime që ka bërë profeti sallallahu alaihi wasallam janë përmbushur. Por këta krerë fetar jo vetëm që nuk i pranuan për vete, i devijuan edhe të tjerët dhe vijojnë t'i devijojnë. Duke përmendur këto shenja, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam na ka përmendur shumë shenja të vërtetësisë së xhamatit. Ato që ai ka përmendur, duke përmendur ato se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe këto profeti sallallahu alaihi wasallam i ka quajtur shenja. Disa prej tyre ishin si eklipsi i diellit dhe i hënës gjatë muajit të Ramazanit. Ai tha, derisa nuk ishte përmbushur kjo shenjë, hoxhallarët e përmendin këtë hadith duke qarë. Edhe kur u përmbush, dhe jo një herë, por 2 herë,
edhe një herë në Indi edhe një herë tjetër në Amerikë. Atëherë po këta të cilët e kërkonin këtë shenjë filluan të shmangeshin. Nuk arritën ta mohonin shenjën sepse ajo ishte shfaqur. Por kokforcia i pengoi. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot se një miku im më ka treguar që kur u përmbush kjo shenjë, një hoj Mulla Ghulam Murtada Mulla Ghulam Murtada rahte kofshet e veta duke thënë se tani bota do të devijohet. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot se vallë a ishte më shumë dashamirë se sa Zoti ndaj botës? Po kështu Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në mbështetjen e Mesiut sallallahu alaihi wasallam u shfaq shenja e murtajes, shenja e hapjes së lumenjve, shenja e qarjes së maleve, shenja e botimeve, pra publikimit të librave, shenja e shpikjeve të mjeteve të transportit. Kështu që ka plot shenja që ishin të parashikuara edhe nga Kurani, edhe nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe të cilat ishin në kohën të cilat do të shfaqeshin në kohën e Mesiut të premtuar. Hazrat Muslih Maudi, pra kalifi i dytë radhiyallahu anhu, thot se njerëzit në vend që të shikojnë shenjat e Zotit të Madhrishëm, nxitohen të akuzojnë Mesiun e premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe bëjnë akuza kaq çesharake sa që habitesh. Ai thot, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam ka treguar shenja pas shenjash. Por erdhën disa njerëz të cilët thanë se ky njeri ka çalmën të shtrembër. Si mund të jetë ky Mesi? Të tilla ishin akuza. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam ka treguar shenja pas shenjash, edhe erdhën disa njerëz dhe thanë se ai nuk mund të shqiptojë dot qaf, pra shkronjën qa të arabishtës. Kështu ishin akuza. Ai ka treguar shenja pas shenjash, edhe erdhën njerëz të cilët akuzuan se ai i bëri stoli bashortes së vet. Kështu ishin akuzat. Ai tregoi shenja pas shenjat, erdhën njerëz dhe akuzuan që ai përdor vaj bajamesh. Të tilla ishin akuzat. Pra, kur shikonin shenjat, mbyllnin syt. Edhe vinin tek Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam, edhe i tregonin, na trego shenja. Edhe ai thoshte se çfarë keni përfituar nga shenjat e mëparshme që po kërkoni tani? Nëse ju nuk keni përfituar nga mira shenja që janë shfaqur deri më tani, si mund të përfitoni nga ato që do të shfaqen? Kështu që njerëzit e tillë do të privohen dhe e kanë në fat që të privohen. Një shenjë madhështore që po përmbushet për ditë, një shenjë e vërtetësisë së Mesiut sallallahu alaihi wasallam, për të cilën Hazrat Mesiu sallallahu alaihi wasallam thot se Zoti më ka mësuar një lutje përmes shpalljes që e kam përmendur në librin Brahin e Ahmadiyya. Pra, përmes shpalljes më ka mësuar Rabbi la tadhurni fardan wa anta khairul warithin. Do të thënë, o Zot, mos më lër vetëm dhe më bëj një xhamat. Ai vetë ka përkthuar, thot në një vend tjetër, Zoti i Madhrishëm më tha, "Ya'tika min kulli fajjin amiq." Nga çdo anë ty do të vinë mjetet të cilat janë të nevojshme për mysafirët, edhe këto Zoti vetë do t'i sistemojë. Dhe një tjetër shpallje është ya'tuna min kulli fajjin amiq, që njerëzit do të vinë nga çdo rrugë, nga çdo anë. Ai thot se këtë shpallje ka marrë para 26 vitesh. Pra e përmente 26 vite më vonë këtë gjëra. Dhe deri më sot po përmbushet me madhështi.
kjo është profeci e përparimit të xhamatit. Ne e shohim edhe sot e gjithë ditën se si po me çfarë mazështie po përmbushet kjo profeci. Xhamati i tij po përparon çdo ditë. Ahmedianet po përparojnë në sakrificat financiare. Kjo është një provë shumë e madhe dhe është shenjë e vërtetësisë së Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Por këtë e shohin ata që kanë sy, të verbërit nuk e shohin dot. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut premtuar sallallahu radhiyallahu anhu ka përmendur disa shpallje të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe ka komentuar të cilat shpallje të cilat kanë të bëjnë me triumfin e Ahmediatit. Unë pikrisht ato do të paraqes duke u referuar, siç u thash, Hazrat Kalifi të dytë. Ai thot që Zoti i Madhrishëm edhe Mesiu të premtuar sallallahu alaihi wasallam ka dhënë vazhdimisht që edhe xhamati musliman Ahmedia do t'i duhet të bëjë sakrifica të tilla që kanë bërë xhamatet e mëparshme të Zotit. Kështu që në një herë ai pa në ëndër para Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam pa në ëndër që ka hyrë në shtëpinë e Nizamuddinit. Nizamuddin do të thot sistemi i fesë, edhe kjo ëndër do të thoshte se një ditë xhamati musliman Ahmedia do të bëhet sistemi i fesë dhe sistemet e tjera të botës do të pra sistemi i xhamatit do të triumfojë mbi sistemet e tjera të botës. Por si do të bëhet ky triumf? Në lidhje me këtë, ai vet thot, pra ëndra vazhdon që në këtë shtëpi disa nga ne do të hyjnë nga rruga e Hasanit dhe disa të tjerë nga rruga e Husajnit. Të gjithë e dim që Hazrat Hasan radhiyallahu anhu suksesin që ka arritur nëpërmjet paqes, ndërsa Hazrat Husajni ka arritur suksesin përmes martirizimit, pra duke rënë dëshmor. Kështu që Zoti i Madhrishëm i ka treguar Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam që xhamati do të hyjë në shtëpinë e sistemit të fesë, por kjo do të ndodh pak përmes paqes, dashurisë dhe pajtimit dhe pak përmes sakrificave. Nëse dikush nga ne mendon që ky xhamat do të përparohej pa përhapur paqe, dashuri dhe pajtim, atëherë ai ka gabim. Edhe nëse dikush mendon që ky xhamat do të përparohej pa dhënë sakrifica, edhe ai gabon. Ne ndonjëherë do na duhet të drejtohemi paqes, pajtimit dhe dashurisë, dhe nga njëherë do të na duhet të japim sakrifica jetësh në këtë rrugë, duke mos e pranuar fjalën e armikut. Këto të dyja rrugët janë të përcaktuara për ne. Për ne nuk kemi e gjitha, pra rrugë e gjitha e Mesiut edhe as e gjitha e Mehdiut. Ne do të kemi një rrugë të ndërmjetme të cilën do ta ndjekim. Do të ketë një triumf që do të vi përmes paqes dhe dashurisë, dhe një triumf tjetër do të vi përmes sakrificave. Pas asaj xhamati do të hyjë në shtëpinë e Nizamuddinit, pra atëherë ai do të ketë sukses. Dhe shembuj të këtyre të dy varianteve ne shohim sot. Antarët e xhamatit po përhapin Ahmediatin përmes dashurisë dhe paqes. Po ashtu Ahmedianet po japin jetë, pra sakrifikohen në këtë rrugë. Në një vend tjetër, Hazrat Kalifi i dytë thotë se Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam mori shpalljen dhe e pa në fakt në vazhdim të asaj shpallje që u përmenda, që duke thënë se shtëpia e Nizamuddinit ka qenë shtëpi ngjitur me Xhamin Mubarak, dhe duke treguar, pra Kalifi i dytë duke treguar atë shtëpi, thotë se në këtë shtëpi Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha, në këtë shtëpi disa nga ne do të hyjmë në rrugën nga rruga e Hasanit dhe disa të tjerë do të hyjnë në nga rruga e Husajnit. Edhe njerëzit ishin të befasuar se çfarë kuptimi kishte kjo shpallje. Vetë Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në atë kohë tha se asun nuk e di, por koha do të tregojë. Hazrat Kalifi i dytë thotë që Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në atë kohë
kur ai nuk ka pasur asnjë njeri me vete, atëherë Zoti e njoftoi që xhamati ju do të përparojë kaq shumë saqë popujt e tjerë të botës do të mbeten ashtu siç sot janë popuj endacak përpara xhamatit, thotë, ha? Ne që shikojmë për ditë shenjat e mbështetjes së Zotit të Madhërisëm, inshallah do të vijë edhe ajo ditë kur ne do të shohim edhe pamje të tilla. Që xhamati ne dhe xhamati Ahmedia do të përparojë kaq shumë saqë popujt e tjerë do të mbeten të pavlerë përpara tij. Por ne kemi nevojë edhe në pasardhësit tan të frym shpirtin e besimit në mënyrë që Zoti të na tregojë neve këto pamje. Aty ku do të kemi mbështetje nga Zoti, do të kemi edhe kundërshtime nga njerëzit. Dhe kjo ndodh nga zanafilla me xhamatet e profetëve, por këto kundërshtime nuk na trembin, madje na forcojnë edhe më shumë besimin, na shtojnë besimin. Para pak ditësh në Rabva, forca speciale e policisë bastisi zyren e Tehrike Jedidit dhe atë të shtypshkronjes pra të Ziaul Islamit të xhamatit, forcat speciale që quhet luftëtar kundër terrorizmit. Një forcë e cila është vendosur për të luftuar terrorizmin, për ta eliminuar atë, e bastisin zyrat e xhamatit. Prangosën 2 misionarë dhe disa punonjës të xhamatit. Dhe për këtë disa njerëzit, disa ahmedianë të Rabvas, ndër të cilat janë edhe gra, më kanë shkruar që ne nuk trembemi nga këto gjëra, madje përkundrazi jemi forcuar akoma më shumë në besim dhe jemi të gatshëm për të përballuar çdo vështirësi dhe për të dhënë çdo sakrificë. Ky është shpirti i besimtarit. Këto janë gjërat që Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam na i ka paratreguar që ju duhet të bëni. Premtimet e Zotit dhe pamje nga më të ndryshme të mbështetjes së Zotit i shikojmë. Sigurisht, fitoria përfundimtare është e xhamatit dhe e Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Kundërshtime do të vazhdojnë. Edhe këta të gjorë, pra efektivat e policisë, pas kanë më shumë frikë nga ahmedianët. Sepse ahmedianët u thonë kini frikë ndaj Zotit. Ahmedianët i alarmojnë ata nga Zoti. I alarmojnë duke thënë se Zoti do t'ju ndëshkoje. Dhe sipas tyre, ahmedianët nuk kanë të drejtë të thonë fjalë të tilla, sepse po na friksojnë nga Zoti. Dhe sipas tyre, kush mund të jenë terrorist më të mëdhenj se sa ahmedian? Për këtë arsye, ata thonë se kapini këta edhe vritini. Zoti u dhënë të mend që të kuptojnë realitetin dhe të shpëtojnë vendin nga terroristët e vërtet, të cilët kanë përhapur trazira në përvend dhe të cilët janë bërë rrezik për çdo frym, për çdo njeri. Dhe Zoti i dhënë policisë edhe guximin që në vend të kapin shtetas paqedashës, adhetar, zbatus të ligjeve të vendit, ahmedian të pafajshëm, të luftojnë me ata nga duart e të cilave
njerëzit nuk janë në paqe, të cilët bëjnë gjithçka për të çrënjosur paqen nga vendi, të cilët po e gllabërojnë vendin nga të dyja duart. Ahmedianët duhet të luten që Allahu i Madhrishëm e mbrojt Pakistanin nga dhe e shpëtoft nga kthetrat e këtyre mizorëve. Për sa i përket sakrificave, Ahmedianët do të vijojnë të japin, edhe po japin dhe do të vijojnë të japin, edhe këto sakrifica së shpejti do të sjellin rezultat. Po ashtu edhe në Algjeri po bëhen mizori kundër Ahmedianëve. Allahu i mbrojt dhe u dhënë të qëndrueshmëri dhe i dhënë mend edhe qeverisë shtetit që ata të mos cenojnë Ahmedianët paqedashës ligjzbatues të vendit. Akuza kundër tyre është që Ahmedianët po përhapin trazira, ndërkohë e vërteta është se Ahmedianët në asnjë vend të botës nuk janë kundër ligjit. Madje ne jemi ata të cilët e përhapim paqen dhe dashurinë. Madje jemi të gatshëm të japim edhe sakrifica për këtë kauzë, inshallah. Do të rikthehem citateve të Hazrat Kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Ai thotë: në botë kundërshtimi më i rrezikshëm vjen nga të afërmit. Në gjuhën Punjabi kemi një shprehje, shirakët dhe dana sër dukte vi khana, do të thënë faren e farefisit do ta hash edhe me dhimbje koke. Kështu që kundërshtimi më i vështirë vjen nga të afërmit tanët, pra, sepse ata nuk mund të durojnë se si një njeri nga gjiri i tyre të ngrihet edhe të tregojë përsinë e tij në të gjithë botën. Njerëzit që luftojnë për një pëllim të tokës nuk mund të durojnë që gjithë bota të bëhet epicentër e njërit prej tyre. Prandaj ata bëjnë gjithçka për ta mposhtur atë, derisa lodhen, edhe nëse nuk arrin, atëherë çdo herë kur gjejnë mundësi shkarkojnë mllëfin e tyre. Ai thotë që Hazrat Kalifi i parë i Mesihut premtuar selam tregonte që një kryetar i qytetit Shahpur, ai ishte pra luftëtar, ai mori çmimin Khan Bahadur, pra çmim kombëtar. Dhe në fisin e tij ka qenë një grua e varfër, ajo ja vuri emrin djalit Khan Bahadur. Njerëzit e pyetën pse ja ke vënë këtë emër. Ajo tha se unë nuk e di se ky fëmijë kur do të rritet çfarë do bëhet. Por duke vënë këtë emër, ashtu siç të afërmin tim do ta thonë njerëzit Khan Bahadur, edhe fëmijës tim do të thonë se është Khan Bahadur. Pra, ata që nuk mund të bëjnë diçka, të paktën krijojnë një emër rival. Kështu që kur Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam deklaroi të jetë Imam Mehdi, një njeri edhe nga të afërmit e tij deklaroi të njëjtën gjë, që ai është imam i kohës. Pra, ai i afër mendoi që një farefisi im ka deklaruar dhe njerëzit po vinë tek ai, edhe unë do të deklaroj. Kështu që e bëri. Në persisht kemi një shprehje që fikri herkes baqadr himmatost. Çdo kush mendon sipas kurajës së vet. Kështu që Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam deklaroi që ai është vendimtar dhe gjyqtar për të gjithë botën, edhe për njerëzit e thjesht, por edhe për mbretërit. Pra edhe mbretërit i kanë obligim që t'i binden imamit të kohës. Ndërsa i afërmi i tij, ai shembulli i tij ishte si ajo e gruas që vendosi vetëm emrin. Ai në fakt deklaroi të ishte imam i pastruesve, pra i shoqërisë së ulët. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam kur tha që edhe mbretërit kanë obligim të më binden, ai i shkroi një letër edhe mbretëreshës angleze për këtë gjë. Ndërsa ky i afërmi që deklaroi të njëjtën gjë, gjendja e tij ishte që policia kur erdhi në shtëpinë e tij dhe e pyeti, a ke deklaruar ndonjë gjë? A ke bërë ndonjë deklarat? Ai tha se jo,
unë s'kam bërë asnjë deklaratë, dikush ka gënjur në emrin tim. Kjo ishte pra gjendja e tij, kuraja e tij. Kështu që të afërmit që kur janë kundërshtar bëjnë gjithçka për të mposhtur personin që e kundërshtojnë, që vjen nga gjiri i tyre. Pas kësaj Hazrat Kalifi i dytë thotë që ne kemi 10 të afërm të cilët janë shkëputur nga ne për shkak të Ahmediatit, jo për arsye se ne nuk duam t'i takojmë ata, por për arsye se ata nuk duan të na takojnë neve. Ne shikonim vetëm për buzje dhe sharje nga të afërmit tanë. Nusja e xhaxhait ton që më vonë u bë ahmediane, ajo na qortonte e na shante. Mbaj mend që një herë kur kam qenë 6 apo 7 vjeç dhe pungjitesha shkallëve, ndërsa ajo më pa mua dhe vazhdimisht filloi të thoshte gjihon gjia ka, oho gjio koko. Këtë nuk e kuptova, aq shumë përsëriti këtë fjalë sa që unë i fiksova. Shkova në shtëpi e pyeta çfarë do thotë këtë fjalë. Më thanë se siç është i keq i ati, ashtu është edhe i biri. Ai thot, pra Kalifi i dytë thot që njerëzit kanë bojkotuar Mesiunin e premtuar alayhi salatu wasalam. I penguan njerëzit, pra pastruesit që të mos shkonin tek shtëpia e tij. I penguan poçarët që të mos bënin enët për të. Njerëzit e afërm, vllai ynë shumë i dashur, edhe nusja e xhaxhait, dhe shumë të afërm të tjerë, madje edhe djali i dajes Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam Ali Sheria, shkaktuan vështirësi të mëdha për të. Kështu ishte që një herë nga Gujarati erdhen 7 veta, 7 ahmedian, dhe ata kur erdhen në Kadian ju drejtuan pemishtes se Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam, nga që ajo ishte e lidhur me Mesiun premtuar alayhi salatu wasalam. Gjatë rrugës një i afërm nga familja jon bënte kopshtin, rregullonte kopshtin e vet. Ai i pyeti, "Pse keni ardhur?" Ata pra që kishin ardhur nga Gujarati thanë se ne kemi ardhur nga Gujarati edhe kemi ardhur për Mirza Sahibin. Ai tha se un jam djali i dajes së tij, edhe un e di shumë mirë se çfarë njeriu është ai. Ai është kështu, ai është ashtu. Njëri prej atyre 7 vetave që ishte përpara, doli përpara dhe e kapi për dore dhe i thirri edhe 7 vëllezërit e tjerë që kishin ardhur nga Gujarati. Ai u tremb, pra ky i afërmi Mesiut premtuar Islam. Ndërsa Ahmediani i tha se mos u tremb, nuk po të ra sepse ti je i afërmi Mesiut premtuar Islam, por unë dua të tregoj fytyrën tënde këtyre vëllezërve të mi. Ne dinim që shejtani është i padukshëm, por unë vëllezërve të mi dua t'u them se ja ku është djalli për së gjalli. Në një vend tjetër Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot se Zoti i Madhrishëm i tha Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam që të gjithë nga trungu i fisit tënd do të shkëputen, edhe pasardhësit do të vazhdojnë vetëm përmes teje. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, pra kështu ndodhi. Të gjithë nga fisi i Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam kanë përfunduar, edhe pasardhësit vazhduan vetëm me Mesiunin premtuar alayhi salatu wasalam ose me ata të cilët e pranuan Mesiunin premtuar alayhi salatu wasalam. Në kohën kur ai deklaroi të ishte Mesi, në fisin e tij ishin afërsisht 70 burra, por sot nga ata 70 nuk ka asnjë pasardhës përveç atij që e ka pranuar Mesiunin premtuar alayhi salatu wasalam. Pra sot ka vetëm ose pasardhës biologjik të Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam ose shpirtëror, ndërsa të tjerët nuk patën fëmijë, dhe kjo në këtë mënyrë u bë shenjë madhështore e vërtetësisë së Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam, sepse ishte paratreguar. Pastaj ishte një tjetër ngjarje e nusës së xhaxhait, pra të Mesiut të Kalifit të dytë. Duke treguar këtë ngjarje, Hazrat Kalifi i dytë thotë se disa ngjarje janë shumë të vogla në dukje, por ato kur të shohësh në detaje të shtojnë shumë besimin. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ka pasur një shpallje për këtë. Kalifi i dytë thotë se unë e mora vesh këtë vetëm dje, edhe pse shokët e mi e dinin edhe ta ma kanë treguar që ata
e kishin njohur këtë shpallje më përpara, por unë jam vënë në dieni që dje kur nusja e Xhaxhait ndroi jetë. Sheikh Yaqub Ali Sahibi më ka treguar që kjo shpallje e Mesihut ibn Islam është një shpallje e hershme dhe fjalët e shpalljes ishin erdhi nusja e Xhaxhait. Në atë kohë askush nuk e dinte kuptimin e kësaj shpallje. Dhe Ahmadianët e vjetër vetë tregojnë që ata nuk e kuptonin se çfarë do të thoshte kjo shpallje. Dikush thoshte diçka, dikush tjetër diçka tjetër. Por një kuptim i thjesht do të ishte që do të vinte një grua e cila do të kishte lidhje të kunatës të nusjes së Xhaxhait, do të afrohe, do të vinte. Tani ardhja do ketë dy kuptime, ardhje fizike ose ardhja në xhamat. Ardhja fizike nuk mund të ishte e tillë për të cilën të bëhe shpallje. Te ne edhe zakonisht farefisët vejnë e vinë dhe nusja e Xhaxhait tim ka qenë një ndër gratë më të mëdhaja të fisit dhe gjatë kohës kur u bë profecia rreth zonjës Muhamedi Begëm, pra nga Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam, që Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam do të martohej me të. Kjo zonjë ishte mbesa e nusjes së Xhaxhait dhe për këtë arsye nusja e Xhaxhait, e cila ishte kundërshtare e ashpër e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, e drejtonte edhe fushatën kundër kësaj martese. Dhe kjo për të ishte një ndër detyrat madhore fisnore, sepse ajo ishte ajo që ishte më e madhja në fis edhe që e drejtonte pra punët e fisit. Për gratë e mëdhaja, nëse fisi është i madh, ato janë më të ndjeshme, ato madje sakrifikojnë çdo gjë përpara vlerave të fisit. Madje sakrifikojnë çështjet personale, politike dhe çdo gjë tjetër. Për të atëherë çështja kryesore ishte ruajtja e fisit dhe jo e pranimit të Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, në atë kohë nusja e Xhaxhait ishte më e madhja se siç u thash, edhe Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam ka qenë i vogël. Pra ka qenë kunati i tij, domethënë vllai i burrit. Dhe arsyeja e tretë është që Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam kishte hequr dorë nga pjesëmarrja në pronësi. Dhe për këtë arsye ai ushqehej nga shtëpia e vllait, do të thotë pikërisht nga kunata. Në këtë kontekst, kunata veten e shikonte favorbërse të Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ishte mundur për të që një djalë të cilin e ushqente të ndërgjegjësohej që ta pranonte atë si imam. Ishin pikërisht në këto rrethana kur Mesihu për të cilën Mesihu sallallahu alaihi wasallam u referohet dhe thot në këto shtrofa lufadhatul mawaidi kana ukuli wasirtu al-yawma mit'amul ahali. Ishte një kohë kur unë ushqehesha nga koret e bukës të lëna nga të tjerët, por sot erdhi ajo kohë kur nga sofra ime ushqehen popull. Këto strofa i referohen pikërisht i referohen edhe ngjarjes që Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam nuk ka pasur pronë të vet, sepse ai nuk ka pasur mendjen për të kujdesur për pronën. Madje edhe babai i tij thoshte se ky nuk mund ta ruaj pronën. Në këto rrethana ishte e pamundur që nusja e Xhaxhait në atë kohë, pra nusja e vllait të Mesihut sallallahu alaihi wasallam, pra kalifi do nusja e Xhaxhait për të. Pra nusja e Xhaxhait ta pranonte xhamatin në atë kohë. Ky ishte pra backgroundi, le të themi, fisnor dhe në atë kohë kur raporti i dyve ishte ai padrones dhe shërbëtorit. Pra ajo veten e shikonte padrone, ndërsa Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam e shikonte nozubillah shërbëtor, për cilin me siguri mendonte se ishte një djalë i varfër që nuk bën asnjë punë edhe jeton në kurrizin e vllait të vet. Ajo nga që ishte më e madhja, për këtë arsye ishte kundërshtarja më e madhe, më e ashpër e Mesihut sallallahu alaihi wasallam. Në atë kohë Mesihu sallallahu alaihi wasallam ka pasur shumë kundërshtime, sidomos siç u thash nga të afërmit. Të afërmit shkuan deri në atë pikë sa që i penguan të gjithë
që të mos shkonin tek Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ammajan, pra bashortja e Mesiut sallallahu alaihi wasallam, në tregonte, ajo thotë që në tek dajet e Mesiut sallallahu alaihi wasallam ka qenë një grua e cila vajtonte që na keni lënë në perde Mesiun, pra Mesiun premtues sallallahu alaihi wasallam, Mirza Ghulam Ahmedin, djalin e Chirag Bibit. Në këto rethana të mendosh që nusja e Xhaxhait të bëhe Ahmediane ishte e pamundur. Pa dyshim që njeriu mund t'i ndryshojë zemra, por megjithatë duhet të shohim edhe rethanat. Në një kohë të tillë Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam i erdhi shpaldje, erdhi nusja e Xhaxhait. Nusja e Xhaxhait tim për Mesiun premtues sallallahu alaihi wasallam ishte nusja e vëllait. Edhe fjalët e shpalljes tregonin që ajo nuk do ta pranonte Mesiun xhamatin në kohën e Mesiut të premtues sallallahu alaihi wasallam, sepse në këtë rast shpallja do të ishte erdhi nusja e vëllait. Nëse ajo do të pranonte xhamatin në kohën e kalifit të parë, fjalët e shpalljes do të ishin erdhi një grua e fisit të Mesiut të premtues sallallahu alaihi wasallam. Por fjalët siç janë tregojnë shumë gjëra që do të ngrihe një kalif nga djemt e Mesiut të premtues sallallahu alaihi wasallam, për të cilin ajo do të ishte nusja e Xhaxhait. Dhe për këtë arsye, kjo shpallje në të vërtetë ka 3 pjesë. E para, që një prej djemve të Mesiut të premtues sallallahu alaihi wasallam do të bëhe kalif. E dyta, atko nusja e Xhaxhait do të pranonte xhamatin. Edhe e treta, që nusja e Xhaxhait do të kishte një jetë të gjatë. Sepse në kohën kur Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam mori këtë shpallje, ishte 70 vjeç. Edhe ai në atë kohë bën parashikim për një grua e cila ishte më e madhe se sa ai. Dhe për atë thotë që ajo do të mbijetojë derisa të vijë një kalif nga djemt e tij, në kohën e të cilit ajo do të pranonte xhamatin. Mendja e njeriu nuk mund të thotë për një djalë të ri se sa do të rrojë, e jo më për një grua e cila ishte më e madhe se sa Mesiu premtues, më e madhe se 70 vjet pra. Për këtë arsye, kjo është një shenjë madhështore që edhe unë u bëra kalif, ajo mbeti gjatë deri në këtë kohë edhe e pranoi xhamatin në kohën time. Pastaj Hazrat Kalifi i dytë thotë që pasi e pranoi xhamatin, ajo bëri edhe testament. Edhe kjo ka një background të interesant. Unë mendoj që sipas zakoneve të fisëve të vjetra, kjo është një ndryshim shumë i madh që nusja e Xhaxhait e ka bërë edhe vasiatin, sepse ajo, siç u thash, ishte kryetarja e fisit dhe në kohën e Mesiut sallallahu alaihi wasallam ishte kundërshtare e rrept, dhe në kohën kur Mesiu sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë, ajo kundërshtoi ashpër për që përse Mesiu sallallahu alaihi wasallam u varros në varrezën e fisit, edhe për shumë vjet ajo ka qenë kundërshtare për këtë çështje. Më pas, jo vetëm që në kohën time e pranoi xhamatin, e bëri edhe testament, edhe sot ajo është varrosur pikërisht në atë varrezë. Për një njerëz të mençur ka shumë shenja në këtë. Në dukje kjo shpallje është e vogël, vetëm me 2-3 fjalë, por në thelb ajo mban vërtetësi të jashtëzakonshme, duke treguar rreth udhëtimit të Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam për në Delhi. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu në një vend thotë që njeriu që mbështetet tek Zoti kur nuk mund të mendojë për çështjet e Zotit që ato nuk do të sjellin rezultate. Nëse ke mbështetje te Zoti, patjetër që ai do të sjellë rezultate. Ai thotë se un kam qenë shumë i vogël në kohën kur Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam udhëtoi për në Delhi. Dhe këtë Hazrat Kalifi i dytë fjalim mbante pikërisht kur ishte në Delhi. Edhe tregonte që në atë kohë Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam shkoi edhe në varrezat e evliave dhe bëri lutje të gjatë për ta. Edhe tha se un kam bërë lutje për arsye që
shpirtrat e tyre të marrin një hovë në mënyrë që pasardhësit e tyre të mos privohen nga pranimi i kësaj drite që ka ardhur nga Zoti në këtë kohë. Hazrat Kalifi i dytë thotë se prandaj do të vijë një kohë kur pasardhësit e tyre do ta pranojnë këtë dritë. Unë edhe pse kam qenë shumë i vogël në atë kohë, por kjo thënie e Mesiut i Premtuar sallallahu alaihi wasallam ende është e gjallë në zemrën time. Për këtë arsye, xhamati i vendas, xhamati i Delhit, nëse dëshiron të shikojë frutat e përpjekjeve të tij, le të mbështetet tek Zoti, sepse do të vijë një kohë kur Zoti, ajo që dëshiron Zoti, do të bëhet. Këtë pra Kalifi i dytë po u thoshte antarëve të xhamatit të Delhis. Kështu që edhe sot xhamati i Delhis e ka për detyrë që të përhap mesazhin e Mesiut Premtuar sallallahu alaihi wasallam me urtësi. Tani mashallah përmes ekspozitave ata kanë zgjeruar përpjekjet e tyre në tabligh. Megjithatë ka kundërshtime nga muslimanët dhe për këtë arsye është e nevojshme që ta çojmë këtë mesazh edhe te ta. Edhe më e rëndësishmja është që ata të bëjnë lutje. Te kjo duhet të përqendroheni shumë. Pastaj duke treguar në vazhdim, Hazrat Kalifi i dytë tregoi edhe një ëndër të Mesiut të Premtuar sallallahu alaihi wasallam, duke thënë që Mesiu i Premtuar sallallahu alaihi wasallam pa një keshf që një përrua i gjatë dhe përgjat atij përroi ishin dele të shtrira dhe tek çdo dele qëndronte një kasap me hanxhar dhe ata shikonin drejt qiellit sikur po prisnin ndonjë urdhër. Mesiu i Premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë se në atë kohë un sikur po bëja shëtitje edhe kur u afrova atyre u thash qul ma ya'bu bikum rabbi laula du'aukum. Zoti juaj nuk do t'i shpërfill nëse nuk do të keni lutjen. Në atë moment kasapet therën delet duke thënë se çfarë jeni ju? Ju hani vetëm ndyrsi. Pra duke u drejtuar deleve. Në atë kohë Hazrat Kalifi i thotë, në atë kohë 70.000 njerëz kanë vdekur vdiqen nga kolera dhe pra ishin si delet. Pra nëse dikush nuk e përfill mesazhin e Zotit nuk i duhet. Punët e tij nuk mund të ndalen, ato do të bëhen patjetër. Hazrat Kalifi i dytë vijoi që Hazrat Isa alayhis salam pas 300 vjet pas Isait alayhis salam shterimi ka pasur përparim. Por nëse shohim gjendjen tonë, duket sikur shumë më përpara Ahmediati do të përparojë. Inshallah taala. Le të jenë hoxhallar të Pakistanit ose lider të feve të tjera ose fuqitë e botës. Përpara Zotit ata nuk kanë asnjë vlerë. Ata janë si delet. Dhe këta njerëz kur nuk mund të bëhen pengesë e zhvillimit të Ahmediatit. Por për këtë ne nuk duhet të mjaftohemi vetëm me misionarët tanë që ata të bëjnë tabligh dhe ta përhapin xhamatin. Nëse duam të bëhemi pjesë të këtij përparimi dhe duhet të bëhemi, atëherë edhe ne duhet të intensifikojmë lutjet tona dhe duhet të shtojmë spiritualitetin ton, duhet të forcojmë lidhjen ton me Allahun. Këto gjëra do të largojnë edhe kundërshtimet, edhe Ahmediati inshallah taala do të përparojë dhe ne do të jemi pjesë të këtij përparimi. Allahu na mundsof që këtë pozitë. Pas namazit do të udhëheq një gjenaze gaib, e cila është sofni Zafar Ahmed Sahibit, misionarit të Indonezisë, i cili ndroi jetë në 8 nëntor nga një sulm kardiak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte 71 vjeç në kohën kur ndroi jetë. Ai lindi më 18 gusht në 1945 në Sumatra. Babai i tij Zeni Delan Sahibi
në vitin 1923 e pranoi xhamatin në dorën e Mesihut Hazrat Kalifit të dytë të Mesihut Muhammed sallallahu alaihi wasallam bashkë me dy djemtë e tij. Ata vendosën xhamatin në Sumatra, Java dhe në shumë vende të tjera të Indonezisë. Edhe kështu ata edhe pra babai i tij ishte ndër misionarët e parë të Indonezisë. Zeni Dalan Sahibi, pra babai i tij, ka pasur 3 fëmijë dhe njërin prej tyre dedikoi dhe i cili pra Indjeri Sofni Zafar Sahibi, i cili më 17 korrik 63 erdhi në Rabwa dhe qëndroi 11 vjet atje për të diplomuar nga fakulteti i Xhamatit Musliman Ahmedia. Në 74 ai u kthye në Indonezi dhe për herë të parë shkoi në Kalimantan dhe si misionar dhe më pas shërbeu edhe në Java perëndimore si misionar rajonal dhe pastaj edhe si amir rajonal dhe më pas edhe në vende të tjera të në Java lindore dhe në Papua. Pastaj nga 85 deri 87 ai pastaj përsëri nga 87 deri në 91 ai qëndroi në Sumatra veriore si misionar rajonal. Nga 91 deri në 97 ai shërbeu si profesor i fakultetit të xhamatit në Indonezi për lëndën e fikhut dhe më pas ai përsëri shërbeu si misionar në vende të tjera të Indonezisë. Ai shkroi 4 libra, filozofia e zakatit, sakrificat në rrugën e Zotit, gjenazja dhe xhihadi, kuptimi i xhihadit në Islam. Këto ishin 4 libra. Në 2001 ai doli në pension. Ai ka pasur lidhje të fortë me kalifatin, lidhje besnikërie. Ai la pas një vajzë, 2 djem dhe bashorten. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet të ndjerit dhe i mundsoft fëmijët që të ndjekin rrugën e babait dhe të mbeten besnik ndaj xhamatit. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر